filimisht ta falenderoj për mikpritjen e ngrohtë që na e bëri kryetoria Voltona Ademi. Ishte kënaqësi të njohim për sa afër mi funksionimin e qeverisë, do të thotë edhe bashkisë po dhe këshillit bashkiak, sepse ne jemi kuvendi i komunës së Ferizajt bashkë me shefin e kabinetit, do të thotë në mungesë të kryetorit apo nën kryetorit, kështu që kemi ardhur të shkëmbejmë përvojat tona, po njëkohësisht edhe të rivitalizojmë bashkëpunimin tonë që e keshim si komunë e Ferizajt me bashkinë e Shkodrës. Kërkesa antarëve të kuvendit ishte përveç fushës kulturës, cila ka funksionuar do të thotë si bashkëpunim, të kemi edhe një bashkëpunim në fushën e arsimit, sepse është mjaft e nevojshme të shkëmbejmë përvojat tona dhe ta kemi do të thotë një arsim më cilësor. Po gjithashtu ishte kënaqësi që të takojmë një kryetore grua, sepse dihet që është i nevojshëm ende për do të thotë të diskutohet dhe të realizohet ligji për barazi gjinore, pa dosht, do me thonë, mi diskriminu gjinin në mashkullore, po dije që femra grotë gjithmonë ka dhe një kontribut të jashtë zakon shumë të popullit shqiptar, si në kurat më të loshta, gjithashtu edhe tani në pozitat vendimorse. Unë uroj që të kemi sa më shumë gro dhe të kemi të tëtë një funksionim më të mirë të qeverisës në këtë rast të bashkisë, po edhe të ne gjithashtu, sepse dje që edhe të në Kosovë dhe tëtë është një, janë bërë hapa më të mdhaj, dhe tëtë në sviktin e përfasimi gjinur, ku në komunën e Ferizajt, dhe tëtë unë jam gruaja parë që odhe që kuvendin e komunës, ku më parë nuk kishtë e gro. Dhe të në uroj që të kemi gro sa më shumë përfasume dhe të shkoj puna mire mbarë. Me komunën e Ferizajt ne kemi një bashkëpunim disa vjeçar që ka filluar rreth viteve 2000 dhe unë jam shumë e kënaqur që kam pritur sot në bashkinë tonë një përfaqësi të gjerë, të gjithë këshillin komunal dhe kryetaren e këshillit komunal, por njëkohësisht edhe përfaqësues të kabinetit të kryetarit të bashkisë nga Ferizaj, dhe në një moment të rëndësishëm kur diskutohet në të dyja bashkitë plani apo programi për vitin tjetër, i zhvillimeve për vitin tjetër. Kështu gjetëm me vend që të diskutonin për sfidat, njëkohësisht edhe qasjen, mënyrën se si ne punojmë për të pasur një vendimarrje sa më gjithëpërfshirëse dhe konsensuale, njëkohësisht diskutuam për përfaqësimin gjinor, për qasjen, për aktivitetet tona që marrin në konsiderat nevojat e grupeve të ndryshme përfshirë edhe ato që kanë më shumë nevoj, eksperiencat pozitive, por gjykuam edhe mundësit tona për një rritje të bashkëpunimit me komunën e Ferizajt dhe bashkinë e Shkodrës, që nuk duhet jetë vetëm në fushën e kulturës, sepse është koxha, është një para disa ditësh biles teatri jonë, mori pjesë në festivalin e teatrit në Ferizaj, biles u premiua dhe me 1000 fitues si shfaqja më e mirë, por ne shohim mundësinë që sidomos për brezin e ri, për fëmijët tanë të mund të rivitalizojmë bashkëpunimin edhe në fushën e arsimit. Kjo edhe për përmirësimin e mësimdhënjes, shkëmbimin e eksperiencave dhe incentivës edhe ndoshta në aktivitete që promovojnë edukimin e mirë. Këtë mund ta bëjnë bashkitë dhe komunat në këtë rast dhe ndoshta kjo mund të jetë bashkëpunimi jon real në të ardhmen që do të mund të shtojë edhe pikërisht edhe komunikimin me ndërmjet nesh. Unë jam shumë e kënaqur që marrin pjesë përfaqësues të forcave të ndryshme politike në Këshillin Vendor, të cilët kanë ardhur për të parë ndoshta eksperiencën e vështirë të Shqipërisë, e bashkëndam këtë dhe është një eksperiencë e mirë që Kosova ka, është për të lavdëruar, sidomos kur bëhet fjalë për diskutimin politik vendor për vendimarrje të përbashkët në të mirë të komunitetit. Mendoj që kjo është ndoshta një mësim edhe për bashkinë tonë, edhe për bashkitë tona për nivelin vendor në Shqipëri.